Numri martesave të lidhura në vitin 2012 është zvogluar për 5.1% në krahasim me vitin para prak dhe arrin 13.991 martesa, tregojnë të dhënat e entit shtetëror për statistikë. Më shumë martesa gjatë vitit janë bërë në muajin gusht, 11.8%, ndërsa më pak në muajin mars, 5.2%. Në numër më të madh janë bërë martesa për herë të parë dhe atë 92.6% gra dhe 90.6% burra. Nga numri I përgjithshëm I martesave, 8.7% kanë qenë martesa të bëra për herë të dytë, ndërsa 0.8% për herë të tretë. Mosha mesatare gjatë kurorëzimit të parë është 25.6 vjet për nusën dhe 38.4 vjet për dhëndrin. Numri I divorceve vitin 2012 shënon rritje prej 9.9% në krahasim me vitin 2011 dhe arrin 1926 divorce. Më pak çifte gjatë vitit janë divorcuar në gusht dhe atë 3.2%, ndërsa në prill 10.7%. Sipas moshës së bashkëshortes, numër më të madh të divorceve ose 20.9% janë martuar në grup moshën prej 30 deri në 34 vjet, ndërsa për bashkëshortin në të njëjtën grup moshë, por me pjesëmarrje prej 18.9%.